Edhe një titull libri që bartë firme në edicionit botues të shoqatës artistëve dhe intelektualëve Art Club, ditë më parë, ka dalur nga shtypi libri studimor holumtues e kaluara vërtet arqipeshkuisit i varit që ka për autor Gjok Dabajn. Është një botim i veçantë në gjuhën malazeze e shkrimtarit, publicistit, studiusit Gjok Dabaj, me origjinë nga Shestani i Krajës i cili jeton në Krijon tash disa dekada në Shqipëri. Një studim i kësaj natyre mbi arqipeshkuin e Tivarit, nga një autor shestanas ka qenë shumë i nevojshëm sepse viteve më hershme në opinion janë paraqitur botime të karakterit monografik të cilët kanë gjallur debate sipërfaqësore. Por libri i studiusit Gjok Dabaj është një shqyrtim shkencor i librit të autorit Ivan Jovovic is proshloshti Duklianske Barske në Biskupije, nga e kalura që përshkris Duklian Tivarase i botuar në Tivar në vitin 2004. Dabaj sqaron se këvështrim kritik nuk ka për qëllim as në nënvlerësimin e autorit, as provokimin e kurfar grindije, sepse sherri, por i vetmi qëllimi ti është të gjyrmoj, të vërteten, të precizoj në këtë kuptim disa holsi apo edhe përgjithësime si dhe të zbuloj të vërteten para opinionit në ato vende ku ajo në librin e jo viqit nuk shikohet e tilë si qka qenë e vërteta. Autori Gjok Dabaj analizon kapitull me kapitull librin e jo viqit duke dhenë sqarimet përkatëse dhe ofruar të dhenat që argumentojnë si pas Dabajt që ndihmojnë për ndryqimin e të vërtetës historike, libri është i pajisur edhe me indekse dhe sqarime në fond të ti. Gjok Dabaj është autori disa librave, ndër të cilët veçohen monografia në dy vëllime Shestani, pastaj studimi i fjalori i Selman Rizes e tjera, para disa ditesh lexuesve u është prezentuar me romanin e ti Kriza e arkivistit.